ardhur në mos i pjerë me top në diell edhe për sot me mua Ronaldo Sharkën dhe Eriola Doçi. Plot energji si që për Ronaldo, ndihem shumë e karikuar këtë puntat dhe arsyen pse vallë. Sepse është vetë mos i bjerë me top, një cili nga java në javë në diell në Top Channel shumë surprizon shikuesit me materiale plot interesante nga showbizi, nga bota e repit dhe nga këto thashë themet që i sinë në tavolinën asgjë personale. Ky episod sot i mos i bjerë me top për gati 30 minuta, do të vi me dy personazhe që janë bombastik janë kryefjalë. Pra do jetë një shoqëri më pas ditës më të këndshme, ndryshe nga çdo herë. Unë ju them vetëm kaq, rrini aty para ekranit, mos bëni gaf, të bëni zapping, sepse do të kemi materiale wow dhe intervista ekskluzive. Por fillimisht, unë them të shkojmë tek tavolina. Asgjë personal. Hajde dashur se një ditë do bëjmë më para sot në mos i bjerë me top. Ka qenë një javë zhurmshme, kryesisht prej finales Bigu që po afron, por unë kam dëgjuar që ti, për tavolinën asgjë personale, ke rezervuar ca zhurma nga prajmi. Më bom të këti Big Brotheri, dhe më të komentuara. Më e shitur, më e komentuar, është Kiara Tito, të cilës e kemi marë një rrëfim ekskluziv që lidhet me marrëdhënien saj me Luizin, me Dasmën, ka thënë diçka Kiara. Ndjekim insertin më mirë. Ndjekim intervistën ekskluzivisht për mos i bjerë me top. Kjo është zënë dhe zëtërinë Kiara Tito. Kiara, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Ronaldo nga mos i bjerë me top. Po ku jemi Ronaldo? Kiara, më mirë në daljen e parë apo në daljen e dytë? Në daljen e tretë do jetë më shumë. Se ke ndërmend të futesh prapë në Big Brother, ndoshta për finale? Dalja e dytë sigurisht ishte më e bukur se u finalizua dhe me një unaz. A do jesh në finale që thua dalja e tretë? Jo, jo. Okay. Do jem në studio. Kiara, na thuaj të drejtën, çfarë po mendoje atë natë që kërkove të dilje nga shtëpia përpara se Luizi të të propozonte? Pra mendimet që të erdhën në kokë. U të futem tani. Pse? Ose isha e lënduar, isha e mërzitur, kisha 3 ditë që isha e ngarkuar. Edhe s'po dija çfarë të thoja, sepse isha shumë e vrarë shpirtërisht. Edhe fjala e parë që më erdhi, doja të dilja. Çfarë të tha familja pas fejesës, në veçanërisht nën Leta? Familja shumë të lumtur, shumë të gëzuar, e kishin pritur këtë ditë. Erdhi më herët se që prisnin. Kështu që përsa i përket nëna Letës, nëna Leta është një fanse e zjarrit e Luizit. Domethënë unë kam gabim, ai e ka shumë mirë. Unaza i pëlqeu shumë mendorat në një video në rrjetet sociale dhe mezi po pret që takoj dëmbrin. Si e mendon dasmën tënde me Luizin? Dasmë tradicionale, modeste dhe në stadium. Jo, e mendoj një dasëm tradicionale pa diskutim, por do doja një ambient që të kishte mundësin të mbante shumë njerëz brenda. Me gjithë të misti që keni krijuar tani, pa tjetër që po. Sa fëmi mendon me vullnetin e Zotit pa tjetër, ke qef të bësh me Luizin? Unë kam qef të kem dy fëmi, ose tre. Por sa të nga epizotin. Nuk është me plan kjo gjë, është... Sa shumë të ka marrë malli këto ditë pa Luizin? Më ka marrë shumë. Si ndihesh domethënë kur zihesh mëngjes pa përqafim me Luizin? Se e shoh 24 orë. Dhe më duket sikur nga që nuk jam shkëputur akoma nga shtëpia totalisht, më duket sikur jam aty me të. Por sigurisht më merr malli për putjet, për përqafimet, për mëngjesin, për darkën, për çdo gjë. A do e ftosh Jacqueline dhe Arbi në dasëm? Unë thash do t'i ftoj të gjithë në dasëm. Kiara, të falenderojmë edhe nuk po të pyesim kush e fiton Big Brother, se e dim. Normal, please. Mirë pra, jemi në këndin e të ftuarit special, zonja dhe zotëri, i tëri dhe i bëri... Maestro Armaldo Klogjeri! Po kime të rënda film. Mirë se erdhe, maestro. Na që si të kemi në studio. Si e, mirë dita. Jam dhe unë këtu. Si e. Ej, është maestro, është unik, dhe më thëmë. Jeni të dytë mrekullu e këmë. Maestro, mirë se na vjenë mos i bjerë me top, jo me shkop.
Mirë se ju gjej në Mos i Bjerë me Top. Akomodohu të lutem. A mundem t'ju dhuroj një trëndafil rozë kësaj bukurie këtu? Mere, dhe mos luaj më do, s'më do. Mba e kështu si që ke. Po, unë përgjigjen e di tashmë më do. Ah, okay. Unë nuk e di, do më thënë që më kam parë mua sytë me ardhin e maestros gjatë gjithë kohës deri në këtë studio. Maestro, ku je maestro Armando Klogjeri? Jam gjithandej, por kudo që jam gjithandej, problemi më i madh është sepse unë vazhdoj dhe jam në Big Brother. Vazhdon akoma të bërë ndjek Big Brother? Diskutoj vetëm për Big Brother. Më unë dhe Riona jemi shumë kurioz se si dhe sa ka ndryshuar jeta jote pas këti Big Brother. Po e më ka zënë halli madh, ma beso. Unë po ta dija se ishte kështu, nuk kisha për të fundë Big Brother. Qatë ka gjetur me esto? Je pak në siklet sepse je në vëmendje. Në qendër të vëmendjes, unë nuk e kisha shumë qejf këtë pjesë, po dal nga dal po filloj të ambientohem. Me çfarë po merresh tani? Na fol pak për projektet tua për te Big Brother. Po Eriola vetëm me intervista. nuk di nga të shkoj. Për të gjithë ju teleshikues që na ndiqni në këtë moment, në datën 4 maj, ora 20 në Teatrin e Operës dhe Baletit me orkestrën e ansamblit popullor të këngëve dhe valleve, Maestro Troket Folk. I ftuar Ylli Baka dhe Erarusi, por me këngë qytetare shqiptare. Maestro, por nuk e di sa të vërteta jam, por lart e poshtë në përdyrë televizionesh, në rrjetet sociale qarkullon një çështje them, që pavarësisht për plasjeve që keni pasur pas herë në Big Brother, ti dhe Valbona Mema do të vini me një këngë së bashku, me një bashkëpunim. Unë do të pranoja pa dyshim me kënaqësi bashkëpunimi, por në këtë periudhë ndoshta është pak herët, t'jelen pak kohës, pak më vonë. Ti si vajtje dhe i propozove Aidës, që sot ajo ty do të dëroj për pak kohë një fëmi të dytë. Për shumë këshu si që vajtje Ariolës me Trëndafil? Shiko, propozimi nuk ka qenë me Trëndafil, për hirë të vërtetës. Propozimi ka qenë pak ndryshe, ka qenë me anë të telefonit, por propozimi final pasaj ka qenë kur ajo është kthyer nga Austria, edhe ka qenë një propozim që i kam thënë unë të dua dhe nuk rri dot pa ty. Oh, sa. Kjo që ti bëj ç'të duash, po unë të dua dhe nuk rri dot pa ty. Dhe kjo punë ka marr fund. Me që jemi tek bashkëshortja, tani dihet, nuk po të bëj pyetjen klishe që si po e prisni pritjen e ëmbël të vajzës, por dua të them, si po e menaxhon intervista këtej andej? Po, them të drejtën dhe pak me stres po e menaxhoj, por bukur është edhe të jesh vazhdimisht në vëmendjen e publikut. Kuptohet me pak ato sikletet sepse edhe vajzat duhet shuar në shkollë, duhet marrë nga shkolla, por edhe prova për koncertin, po edhe aktivitete jashtë, por kuptohet ku je angazhuar është edhe pak bukur sepse të ikën dhe ajo rutina e ditës. Maestra, tani na thuaj të drejtën. Po, nëse do ishe beqar, me këtë do lidhesh aty brenda shtëpisë Big Brotherit, po edhe jashtë. Se që dolën dhe ca lajme që do futet edhe Eriola. Po, po t'ishte futur Eriola, do lidhesha me Eriolën. Unazën, maestro. Po sa e bukur që i qenë ke lajmë. Faleminderit. E kemi, që e kemi. Shërbet e kemi. Brënda shtëpisë Big Brother, me Kjara Titon kishit afrimitet. Jash nuk ndiqeni në rjetët sociale. Ka ndo një gjë që nuk shkon? E vërtet është? Po. Nuk e dia, ku e kam telefonin? Po lëri këto ai bën. Ka më na gjen rritës sociale. Ai bën sikur zi për dorë Instagramin. Ku e kam telefonin se do t'i bëj kërkesë tash. I can't believe it, maestra. No, I understand. Shiko, marrëdhënia me Kiara. Si është raporti juaj sot? Marrëdhënia e raporti. Të ka telefonuar, ke telefonuar, keni pirë kafe? E kam telefonuar Kiarën, e kam uruar për propozimin që i bëri Luisi për martesë. Besoj se dasma e tyre do jetë në qendër vëmendjes nga të gjithë shqiptarët. Do këndosh aty? Edhe nga diaspora. Nuk e di, po të më japin, po të më ftojnë për të kënduar, patjetër që do këndoj. Ku ka më bukur se të këndosh në përgëzimet e atyre që martohen dhe lidhin jetën. Tashti unë jam Daja edhe Daja besoj. Po Daja do këndoj me lekë apo pa lekë, maestra? Tani me aq lekë sa ka bërë Luisi. Zarfin. Me aq lekë sa ka bërë për ne lekë. E do një zarf Daja. Po Daja sa do i hedhi për shumë mundasëm? Ai sa të m'japi Luisi. Edhe Kiara. O zot, është i tmerrshëm. Tani është momenti se boll mirë të mbajtëm, ha? Po trajtoj me shumë dashuri, po tani është momenti, maestro, për të vendosur pak në siklet. Jo, thjesht do të sikletosim pak.
ke për detyr nga ky emision, nga mos e bjerë me topër, se si për typet më raf pika nga ky emision. Unë i marë seriosisht gjera. Nuk ka zarf të zirriqet. Okay. Merë tani urgentisht në telefon, të lutem, Olta Gixharin, dhe thuaj që më ka ngelur hatër me ty se kam dëgjuar që ke folur lartë e poshtë për mua dhe më këshar në Top Channel. Le ti bëjmë një prank Olta Gixharit. Vetëm të lutem bëjmë një viva voce dhe telefonin sa më afër mikrofonit që të kemi mundësi të shohim reagimin e Oltës. Maestro. Maestro. O shpirt. O yll bote. O shpirti im. Olta, moj, pa mirë mi mi këto shpirti, po si... Vegas, po si, po... Vegas, ku Olta? Po Vegas. Me këje timi, me këje? Me Jorin, ore. Pa mirë mi, po si kishe fol keq për mua në një intervist, timi. Olta, jo, jo, në Top Channel. Me këto emisionet, me këto emisionet, a janë thash e theme, janë të vërtetën. Dekësha unë për të kur, asë e vdeku nuk të asë keqë. O, vdesun për të. Po jo mi se jam me Ronaldo në këtu me një emision, mi jam me Ronaldo Sharkën, mi jam me Ronaldo Sharkën. Ja, Olta Gixhari të duam, bashkë me Riola Doçin. Ju puthim. Ronaldo. Po, shpirt. Po, po. Ti duhet për këtë një shtrosh, atë që ke thënë për mua që unë jam mashtruse. A, okej. Okay. Ne do takojmë dhe do prit shumë gallat. Mos po, u gënje kaq lehtë. Po, prit. Çke, atëherë po e them live, Olta Gixhari nuk ka lidhje fare me manipulimin. Të duam, Olta. I love you. See you, see you. Later. Olta, të duam shumë, të duam shumë. Good evening, my friend. Jori, të përqafoj fort, ju përqafoj dhe miru takofshim. Mirë, e mbylli me telefonatat, bolle sekretose maestron, ndërsa tashmë në këtë këngë ku janë ulur dhe janë intervistuar shumë repera, Armando Klogjeri që këndon muzikë popullore dhe balada, me ndihmën e Riolës sot do të repoj dhe me ndihmën e regjisë patjetër. Maestro, e di çfarë teksti është? Do vëm një bit. Je gati? Do të dërepoj vërtet? Teksin e kam unë gati. Patjetër, vetëm jepi tekstin. Do reposh? Je gati? Atëherë. Gati maestro. Jepi. Go, maestro. Një sekond. Unë jam maestro, nuk bëj për këto teatro. Jam me ekipa ku shënon gol Ronaldo. Për mua qan Olta bën strategji Luizi. Luaj fort kok, po më dredhon. Pat, Kristi, dua t'ju bie me top të gjithve. Po, zdola. Po, skam si ja bëj se po vë në siklet. Erjola! Si kur ta dije, ta dija, unë Big Brothers do hia, nëse sfitoja të shmimin e madhë, unë teatr do ria. Yeah. Zoja dhe zotrin. Ronaldo dhe Erjola, dy protagonista që rrinë kokë më kokë dhe bëjnë shumë gola. Egoista. O, zot, me jep durim, ky është maestro. Janë që nuk e kishim parë. I cili jo vetëm ka sfiduar këngëtarët muzikës popullore, por tashmë do sfidojnë Noize, Stresse, MC Kresha dhe të gjithë me radhë. O, dhe gjotë është se i pikë shu të ashtë i kjoj mohabet që mos me o hapë si vajnë lakër, e kuptoti se... Esim pak me kohë me maestro, me një pjotësor flesh, pasaj e Riola ka një sfitit dhe për ty se jemi pak keqë. Olta është prapë të lutëm. Jo, më është Olta. Jemi pa keq me kohën, atëherë, shkurt fare, pa argumentim. Olta apo Luiz? Olta apo Luiz? Po, zjedh. Të dy bashk. Një, maestro, të lutem. Po, të dy bashk. Maestro. Jo, jo, të dy bashk. Vazhdo një dorë, bakë vaj, një dorë në këtë. Unë i kam dash të dy bashk, jo, nuk mund të dajas Olta në këtë. Arbana apo Bora Zemani? Arbana. Edi Rama apo Sali Berisha? Të dy bashk. Jo, jo, Sali Berisha. Maestro, në mëngjes apo në darkë, më mirë? Shiko, Edi Rama. Maestro. Vetëm të pytje politike mos më bëj. Në mëngjes apo në darkë? Në darkë. Kjara apo Efi? Kjara. Romeo apo Donald? Romeo. Valbona Mema apo Artiola Toska? Valbona Mema. E kaloj me sukses këtë pyetësor, maestro. Se e kaloj me sukses? Po e kaloj. Nëse do kaloj e pyetjet flesh me sukses, vim në mini rubrikën përgjigju ose zhvishu. Do përgjigja në të zhvishu. Ajo të gati të zhvishu. Pjesa e fundit, maestro. Dhe unë do të të bëj... Ajde! Atëherë, maestro. Pyetja e parë. Më thuaj sa leke në logarinë tënde bankare ose zhvishu. Unë them, maestro, mos të rëgosë të marim sushi që një robë. Prit lutem, mos të bëjmë...
Okej, sa lek të ka shkuar reklama në Instagram? Me lek e kemi, ose shvisho? Nuk e di, unë vetëm marr lekët, nuk e di se sa. Hiq një pjesë, një rrobë tjetër, majse nuk u përgjigjet më shumë. Jo, jo, hiq një atlete, një rrip. Negative për Olda Gigjarin ose Edi Vet. Atletet, Olda është, një vajzë trime, është një vajzë zgjuar. Kritika, maestro, një kritika. Një madhe. Kritika. Për mua këtë kritika. Okay. Amo se zdo i zhveshim dhe pyetja e fundit, cila nga vajzat e Big Brother VIP, Jori. Brenda... Prit më prit, po. Ashtë më seksi prafue. Të gjallte se tension seksual. Asnjëra. Jo, jo, maestro. Bie posa alternativa. Jo, më seksi dhe gjalltet me emocion seksual janë dy gjëra ndryshme. Asnjëra për arsye sepse un kam qenë gjithmonë i fokusuar tek Loja dhe për ti respektuar. A edhe kur flie gjumë maestro te Loja? Tani. Okej, një duar rrugë për maestro. Kur flie gjumë, dha tash mos hyr në pjesët që nuk duhet. Dhe pyetja e fundit po e shtoj dhe një. Pse Jori? U përgjigje pa dëgjuar pyetje. Po unë kam thënë që Jori është vajza më seksi e Big Brotherit. E kam thënë dhe më përpara. Maestro ishte bombastik. Po nuk e di, nuk kam fjalë. Mos i bjer me bomb tash apo mos i bjer me top. Je sho granata. Tash maestro, e ke kaluar, është personazhi që ka kaluar me sukses më mirë këtë rubrikë me gjithë pyetjet e cikletshme. Ju dua shumë. Faleminderit maestro që ishe sot mos i bjer me top. Faleminderit dhe ju puthim me këtë atmosferë të zjarr. Mos u largone sepse e diella vazhdon atje as surprizi. Tani je. Se sa të dua shpi. Të shkoje, këtu do rije. Që tjetën krahët e mi. Ta dije,